Në një studim të sapo publikuar nga Instituti Shqiptar për Studime Ndërkombëtare në një konferencë rajonale mbi shpopullimin, migrimin dhe paqëndrueshmërinë, vërtetohen sërish shifrat e larta të dëshirës së të rinjve shqiptar për emigrim ashtu siç ka ndodhur vitet e fundit. Studimi publikuar sot në një konferencë rajonale bazohet në të dhënat e një sondazhi kombëtar të opinionit publik në gjithë territorin mbi perceptime, tendenca dhe pritshmëri të rreth fluksit të migrimit. Autori i studimit, Andi Balla, thotë se gjetja më e rëndësishme është që 13% e popullsisë në moshë universiteti dhe pune sot në Shqipëri ka gjasa të larta të largohet përkohësisht ose përgjithmonë në 5 vite të ardhshme, nëse nuk merren masa të shpejta për të përmirësuar ekonominë, pagat dhe politikbërjen. Shifrat mbeten të larta, kur matet dëshira për të emigruar, kur matet plani për të emigruar, qoftë afat mesëm apo afat gjatë, qoftë kur mendohet për të ardhmen në brezit tjetër që mendohet shpeshherë jashtë Shqipërisë. Këto janë qita shqetësuese për një shoqëri që është ende, që është edhe sot e kësaj dite një burim shumë i madh emigracionin në të shkuarën. Pra kemi një shoqëri që ka pasur emigracion në të shkuarën dhe duke se do ta vazhdoj ta ketë këtë në të ardhmen. Dhe kjo është shqetësuese sigurisht sepse ka një impakt të madh në shoqërinë shqiptare. Drejtuesi i Qendrës për Studime Ekonomike e Sociale, ekspert i njohur Ilir Gëdeshi, thotë se dukuria e emigrimit ka prekur gjithë vendet e Ballkanit perëndimor dhe dekadën e fundit ka patur një intensitet shumë të lartë, por Shqipëria është sipas tij më shumë e prekura edhe në sasi, edhe në cilësinë e njerëzve që largohen. Megjithatë, nga të gjithë vendet e Ballkanit perëndimor, Shqipëria ka intensitetin më të lartë të emigrimit dhe këtu duhet theksuar që cilësia e flukseve migratore nga Shqipëria është shumë e lartë se nga vendet e tjera të Ballkanit perëndimor, gjë që do të thotë që nga Shqipëria largohen gjithnjë më tepër persona me edukim të lartë dhe me profesione, çka e varfëron vendin dhe studimi që u paraqit sot ka një rëndësi të madhe sepse ajo tregon edhe tendencat e ardhshme të emigracionit shqiptar. Ndërkohë ministri i punëve të brendshme Taulant Balla deklaroi sot në një tjetër tryezë atë konsultimit të strategjisë kombëtare të migracionit me plan veprimi 2024-2030 se sfidat në përballimin e kësaj dukurie janë komplekse, ndërkohë që Shqipëria është e angazhuar dhe po parafron ligjet me Bashkimin Evropian për arritjen e standardeve në mirë administrimin e kësaj fushe. Sa i përket disa prej rezultateve të deri tanishme në përballjen me këtë sfidë, mund t'ju informoj dhe të ndaj me publikun faktet se ne kemi një ulje të ndjeshme të flukseve të emigrimit pa rregull dhe azil kërkimit nga shtetet shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian, përfshirë këtu edhe Mbretërinë e Bashkuar, ku rënja është drastike, 90% më pak se sa një vit më parë. Dekadën e fundit dhe aktualisht publiku shqiptar i anketuar nga qendra të ndryshme studimore shpreh një dëshirë të lartë për t'u larguar nga vendi përkohësisht apo përgjithmonë për një jetesë më të mirë, për studime dhe për të ardhmen e fëmijëve. Në sondazhe, një pjesë e madhe e qytetarëve shprehen se problemet më të shpeshta që ata ndeshin në Shqipëri janë mundësitë e pakta për jetesë të mirë, papunësia, qeverisja e keqe, korrupsioni, cilësia ulët e shkollimit dhe shëndetësisë, si dhe alternativat e pakta politike që u ofrohen. Për Serin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.